Kriza e banesave po shfaqet si një problem madhor në të gjithë Evropën. Midis 2010-s dhe fundit të 2023-shit, qirat mesatare në Bashkimin Evropian u rritën me pothuajse 23% dhe çmimet e shtëpive me pothuajse 48% duke çuar në protesta në shumë qytete. Problemi i strehimit deri më tani nuk ka qenë prioritet në diskutimet e Bashkimit Evropian, pavarësisht presioneve. Por institucioni i lartë evropian mund të ndikojë përmes rregullimit financiar, ligjit të konkurrencës, efikasitetit të energjisë, standardeve rregullatore dhe të projektimit, politikës së koezionit, veprimit klimatik, politikave urbane apo rurale dhe sociale, sipas ekspertëve. Kryetarja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, kur kërkonte rizgjedhjen muajin e kaluar, e vendosi fokusin te kriza e banesave. Ajo propozoi planin e parë evropian për strehim të përballueshëm dhe një komisioner përgjegjës për këtë fushë specifike. Masat e von der Leyen përfshin një rishikim të rregullave të ndihmës shtetërore si dhe një propozim për të lejuar shtetet anëtare të dyfishojnë investimin e planifikuar të politikës së koezionit në strehim të përballueshëm. Më shumë para do të vinë dhe nga Fondi Social i Klimës, i cili do të mobilizojë të paktën 86.7 miliardë euro midis 2026-s dhe 2032-shit për të mbështetur grupet më të cënueshme. Mesatarisht në Bashkimin Evropian 19.6% e të ardhurave të disponueshme të njerëzve u shpenzuan për strehim në vitin 2022. Por për ata që konsiderohen në rrezik të varfërisë me të ardhurat e disponueshme në 60% të ardhurave mesatare kombëtare, kostot përbënin pothuajse 38%.